Rikthyem kështu në studio pas blokut marketingut, gjithashtu edhe edicionit të lajmeve, ndërkësh tani është koha për intervistën e radhës ku të ftuar e kemi Bujan Stavelecin, i cili është zëvendës drejtor në Four Points by Sheraton, hotelin, vendin më të bukur ku tashmë e dim të gjithë në Abeqa. Në Manigona Residence, kështu që ata kanë organizuar edhe me datën 4 korrekt për ndirë të ditës së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një fest, ashtu në stilin amerikan, ashtu si që festojnë edhe ata, por më në detaje do të na tregoj vetë Bujani. Mirë më gjesë dhe mirë së na jetë. Mirë më gjesë, mirë së gjithë, ta falë ndirë të shumë. Kërkojmë falje për atë gabin, shtipin, për zdipë se më erdhe. Atëherë, si po shkojnë punët në Sheratonin e Bukur? Mirë, mirë shumë, tash për neve, edhe pse Kosova nuk ka qaq vend turistik ose naj bregdetar, edhe për neve fillon sezona prej verës. Kështë kemi pak ma shumë angazhime dhe punë se zakonisht, po kjo është pak ma mirë se shkëndita ma shfejt, kështë që mirë, është të verë. Okej, po edhe ambienti tash veç u regullu, koha u regullu, ta mojnë ka njës edhe bashkatëtare tajnë me në ardhë, gjithashtu edhe ndërkomtare të cilet e vizuojnë gogja shumë pjesën hotelin e Sheratonit, edhe a jeni përgadit tash për sezonë të verës? Po, po, na e kemi pas një fatkeci me thonë se jemi hapë në kohët pandemis. Po. Kena mendu që është koha e duhun, po kryesisht pasi brendi është Amerikanë dhe jënë disa standardit e caktume, që është dasht me indje, kështu që na kemi fillu në sfidë. Edhe vit pas viti gjithmonë njëna konë të pritë për ditë më të mira, për një situatë më të mira, dhe qëtash përbesojmë këtë vit është pikrisht qaj viti që mundemi me shiu komplet punën e madhe që i kemi bo, investimi që është aty, edhe jemi ma shumë se gati, jemi pri gjithë mësafirët e sidomos bashkat dhe tarë tanë. Pa tjetër, u jëmë bo tash e 3 vjetë me hotelin Sheraton, Four Points by Sheraton, se jena mësuvesh këtë shkurtesën e fundit me përdorë. Thatë që e keni hapë kur ka qenë koha e pandemis, blokem gjithë shkapë, ndoshta dhe kjo është pjesa suksesit që gjithmonë mundesh për blehe dikur, edhe ka bërë ka që të sukses shumë. Shqyqër, se na përimem fillim ka qenë shumë stres, edhe jemi kohën pak para hapjes, që atërë pandemija pa shpërthy në Kosovë t'i ku ka marsi, na jemi kohën të punu, si me thonë, back of the house, nështa njerëzit nuk kam pa që ka jemi të botë, po të u bogati edhe në korrik vendosëm me u hapë. Kështu që jemi kohën të ecë pak pa pa mirë, të mos qenë sigur se që shko me shku gjithë kjo temë, si do mos një hotel, që në pandemi hotelin gjithë botën një në godit mësë shumë ti. Po nështa që ajo këmgullja jonë ka bo që nësot, kër i kujtojmë 3 vjetë, se cili me pas histori matë mira se tjetëri, kështu që interesant. Okej, Bujan, të nga tregosh për gjitha ta që akoma nuk kanë qenë, për shambull, në Sheraton, qka e bëjnë të veçant gjithat objekte bukur, gjithka që ka brenda ti? Po, une thëmë shperë që njerëzit kërësisht e bëjnë hotelin, ose kër shkojnë ndikun pushime, mjura që është bëjnë muni, është ajo ma shumë që e mojnë menë se sa gjithka tjetër. Gjitha hotelit kanë dhoma, gjitha hotelit e ka një infrastrukturë caktume, kështu që në fund ditës nuk është qaja gjithë shka, po që ka në dalëm pak prej neve, është kjo pjesa standardeve amerikane, që duke qenë pjesë e Marriott International, jemi pjesë e rritit më të madhë të hotelive në botë. Që nëse është një standard që përditësohët diku në Amerikë, ne jemi të parë që e marim atë standard. Kështu që për te i gjithë standardit zakon shumë të hoteleri që na jemi mësume e pasë në Kosovë, ne e marim këtë gudzim me thonë që kemi botë disa inovacionet vogla në industrinë, në mikëpritjes. Po gjithashto nuk muj me e mësme e përmen që edhe objekti edhe gjithë investimi është te për e mirë. Kemi një spa e në fitness të mrekullushëm që kërë e këshyrë objekti për jash nuk është që ta mërmenja që egziston, po është një pjesë në katin minus një që është një apsirë që e kemi po ka të rekë shumë njerës. Edhe krija një farë ambienti të paqës edhe thjesht kushdo që vjen për pushime, gjithmonë komenti kërësor, për pas që tojnë që njën që në shpe, është tojnë që kom ujtë me pëshu, kom qeni qetë, nështë adhë lagje marigona, një manë te për shumë që atë jesën. Por qësh është ndjenja për shamën kur mësafir largohen të knaqër? Që ajo, beson se krej njerëzit menojnë që pojnë hajgarës, të thunë, hajpës në akit për një rogë punojnë, për nuk është vishë për që ata. Mënyra që është e bëndi kënë me undi, unë menoj që është pjesa ma shpërblyse e krejt punës me punu në hotel. Se punën me gjithdo loj
personalitetet të njerëzve, ose që vinë prej vendeve të ndryshme. Po në fund, krej që ai bashkonë, që ajo mirësia, që ai kujdesi, ose kur të falendrohen që shërbimin dhe ajtyre ka qeni personalizum, se na mundohemi me këqyrë, edhe kur nëna mësafire ka ditë lindjen, ose nëse ti kështë fillu me orë shpesh, edhe shumë që përësit shpesh një kafe amerikane, herën tjetër, veç kime pas gati kafe amerikane. I kushtojmë vëmendje që të një detajeve, tani një mësafir kur bën check-out edhe thët i përmend krej qëto, a din që është njërë? Pjesa, pjesa. Ja, kena ndalë. I got it. We got it. Atëherë, të ndalëmi pak edhe të pjesa e përmende që është stil Amerikan, të ndalëmi edhe të pjesa e ushimit. Pak pohim të gastronomia të gjithë shka e veçanë hotelin, pasaj të pjesa kryesore për qëfarë edhe kemi arë me bisedu. Po ushimet, a janë edhe ato të stilit Amerikan, apo janë edhe sigurisht ushimet tona? Po. Ne i kemi dy pjesë që shërbim ushqime, i kemi Sospiro restorantin edhe Marmobar. Te Sospiro, pa të mendu në fillim e bodi shka prap ma ekskluzive, duke qenë se e mërëm këtë ekspertizën edhe standardet e para në treg, na thamë të bojmë një loj ndryshimi në pjesën e gastronomisë. Për këtë arsye, restorani është kryesisht italian, që prej për bërsave, diri të gjdo loj recete që përdorët është autentike italiane. Ndërsa pjesa e Marmobar, që është lobby bar, aty kemi kryesisht ushqime amerikane, që i përkasi ma shumë fast foodit. Unë menoj që na në Kosovë kemi përqafu stilin amerikanë shumë ma shumë se ata. S'pëlqejnë, Amerika që të në menjere mrapa. Kështu këto hamburgerat ose sendviqat, edhe këto lej snacks ose mënyra e shërbimit, në Marmobar është kryesisht amerikane, për arsye se bari është pjesë e lobit. Okej. Atëherë, për ndërë të ditës së pavarësisë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, keni vendosur që të festoni në mënyrë interesante në Marigona Residence, aty pra ku keni vendosur të jarktoni gjithë ata që dojnë me ardhë me festu ditën e pavarësisë të Amerikës. Po. Ma të regonje se qëfar do të ketë me katër korek? Që, une kërë jëmë konë gjatë lutës, këmë qenë si refugjat në Amerikë dhe të njëtën e këmë shudzu mundësim një kalzu ketëve, se i pa një hapë dikush me bo me shku dika, menë si pretë, dikush me si të mua betin me kalzu që jo konë në Amerikë. Kështë që na kemë të menu, jemi... Se te qëtash? Si une te qëtash, kështë që... Me më kalzu mu që jo konë në Amerikë. Të më zishë me si të mua prej se jemi hapë, duke qenë që hapëm pandemi, kur s'kemi pas në e farë hapje së lemnë ose hapje zyrtare, se atërë nuk jenë përshkat të masave, nuk jemi mujtë me umbletë. Edhe kështë që tu menu, thamë, dhe më thonë, një ndër brendet ma autentike amerikane, jemi në në vend. Marriott është hapë që prej vitit 1927 në Amerikë, edhe për me i kam bi 7.000 hotele në krejtë botën, 30 brendet ndryshme, edhe thamë, na kur s'kemi marë, që shme thonë, qatë shumë krenarin që cenë. Na punojmë me standarde të për rigoroze dhe që stafi jonë masikohet vetë shojnë sa e rëndësishme është me qenë me një brend që e din që ka përbënë. Edhe shëkem të mendu që ka mund të me bo për me qitë pak ma shumë pa që të anën tonë Amerikane. Edhe thamë, kur se cili prej bizneseve ndryshme me katër korek bëja bojnë organizime, do më thonë edhe komuna Prishtinës bënë koncert, thamë, na që jam ojmë vetë Amerikanës pa bojmë se, edhe kështë që jo. Vendosëm me lidhës në mësë me situatat e fundit, pa hi shumë në pjesën politike dhe ato se që ka pëndodhë, me ndumë që është e nevojshme dhe që kishme qenë inkurajim pak për njerëzit, me po që mesin e qëtë ndryshimi dhe dirësa na e festojmë tre vjetorin, është mirë me kujtu edhe për meqët ndërkomtarë që nga ka nejtë ofer, edhe që vazhdojnë me qëndru ofer. Shkë që kjo është paka shumë koncepti, sepse kemi vendosë këtë vetë katër korikur me bo pak matë madhë, një 8.868 herë matë madhë, si zakonjështë. Okej, po janë këta edhe numrat që i kemi janë ditët, sa ditë ju kanë bo nga pavarësia Amerikës, 8.868 ditë. Në fakt, po faj që pëndër, prej 8.868 ditë jënë prej 24 marsit të 99-tës. Po, okej. Për që ato, na kemi vendosë me e qitë pak në pa qëtë pjesën që thash. Arova, po dhe kërje konë të atje refugjatë, po do me festu. Masi si më konë këto. Okej. Atëherë, po shohim edhe hamburgera në këtë video, të nga të regoni pak qa do të ketë tjetër. Po, na kemi mendu me u bazu ose me u koncentru pa në konceptin
zakonshëm të së mënyrës hysh amerikanë të festojnë katërkorikën, nëse shohim prej filmave ose prej qofë miqve amerikanë që i kemi në Kosovë, kryesisht në mbledhën, ka fishe gzjare, muzikë edhe gjithmonë bëhet një barbecue. Kështu që kem të mendua mundemi e bëhet në një format pak më të madh edhe në bazë të kalkulimeve tona apo besojmë që po. Edhe kështu që dashte me gjetë një numër që nuk është përdorë ma herët, ose një datë që edhe pse na gjithë e njohim 24 marsin 99-ës, nuk është që është buna e farsi kalkulimi prej atëherë deri tash. Kështu që tu me ndua dhe të thonë, a mundemi hamburgera me bo, 8868 hamburgera, atëherë tham, kish me qenë shumë fan, kish me qenë interesant me u bu një event që i mbledh gjithë njerëzit. Dhe më thonë, pa më parasysh nëse dikush jetojnë që tash në Prizren, Pej, prej Prishtinës, fmi, i më shumë, se qka do, hamburgeri të qysh është për krejt. E kështu që me ndumë që është rasti ma ideal me umblet krejt edhe njerë me kujtu rëndësine festës të pavarësisë shtetit Amerikanë. A keni me ndumë qysh me i bo kaq në mërë të madhë të hamburgerve? Po, shqyqër që i kena Sarajeva Steakhouse. E pagjezën, shkën të marketingu, jo bën. Jo, po, ata e në kresë sërë specializum në grill edhe në këto gjona, se nasi hotel nuk i kemi ndoshta objekti nuk kish mujt me i prit 8000 veta njëtë në kohë. Për këtë arsye edhe bashkë me Qarshin e Marigona Residence, është një bashkëpunim që doj me bo në për pjesën e lagjës. Nëse keni pa dhe në lagjën emrat e rrugve të qyteteve, shteteve amerikane. Kështu që tham, a din që ka për disa orë, letja kryojmë vetës një iluzion që jena bashkë në Amerikë, kemi shku, në kam tira, jemi festu edhe pojmë hamburgera. Kështu që kena me ja dalë. Ok, po pa tjetër, kër i bojt puna gjithdo herë arrihet diqka e sukseshme, qëfar tjetër do të ketë me datën 4 korek? I përshive të gjitha? Po, kryesisht është qaja. Na ma shumë përpresim që njerëzit me ardë bashkë me festu. Nuk është ideja që na dojmë një farë mbulimi mediatik të e për të madhës, me thonë këqërë që ka sharatoni është të bo, në sinqerisht prej zemrës jemi të e bo një gjatë tjilë. Qështë ashtë në shtanive nga ka mungu që ajo me imbledh njerëzit me kazuhej që qëfar hotelje kemi bo, e përshë ato dashtu me e këthy pak fokusin të një event që e gjithë botan, në fakt, e dim për katër korikon. Kështë që është një ambient familjar me njerës që jo dëmës jem familja jote, po na shqiptarët jemi bukur t'lidhën me njëni tjetërin, kështu që për këtë arsye kam e pas muzikë, ushqim, aktivitetet tjera të vogla, po që gjithë i prisim me 4 korek. Bukur, atëherë po ndalimi pak edhe tek pjesa e marketingut, që jeni shumë aktiv në rrjetet sociale, sidomos në TikTok, edhe dini me i bo videot shumë fan ashtu, që mu nalë me këqyrë edhe me lakmu me ardhë në atë pjesë, të regona qysh tek erdhë direktorë. Të këto pjesë, jena më thonë pak, për shambull, reklamat, marketingon e një hotelje, një dishka, e bojna marë mënyrë serioze, dhomat, po jo, keni vendosë në dryshe tjene. Po, se qysh e përmledhët e vetë shumirë, është që shumica për njerëzve, ose gjithë e dim, kur përmendat fjale hotel, e ki dhomën, recepcionin, check-inin, të më thonë nuk është shkencë. E kështë që na kemi dash me japë një pikpamje, se qka ndodhë më brapa, qësh me thonë që aty në seneve të zakonshme që na i shojmë si mësafer. Edhe të me ndu, e kemi pa që mundemi me kalëzut disa pjesë fan, se që ka përshin hoteli, se nasi staf përsham kalëjojmë ka pishina gjithë ditë, edhe ka njerë të gjuna pak. Kështë që kemi pa që plët për njerës ndështëta nuk e din qëfar ambienti i ngrëtë është. Edhe këta po mundemi me promovu në qasë i mënyre pak ma fani me të rejk një pjesë të audiencës që i përkasin një demografie pak ma të rej, që hotelet nuk ishojnë mo qatë shumë si vende interesante. Në nga përdojmë ju të regu që mundër me pas e me përjetu një institucion të mikëpritjes që është pak ma ndryshën dështë ase vende tjera, po dhe njëtë në kohë, sarë unë ju të regu njerëzë që punojnë hotel, ose ka njerë kur kemi ti për stres ma bojnë, po hajtë përse hotel, dhoma e një të shqitë. E dojmë i kalëzu që të prave vjenë që nuk është veqa jo. Adin është plëtë. Po, prej, na e kemi një farë cikli prej para ardhja së mësafiri, diri kur del mësafiri, se cili mësafiri individual e ka këtë uthimin e vetë që na e për cilëm. E dojmë e qitë pak ma shumë që atë pjesë në fokus, edhe mi kuraju njerëzi që edhe nëse dojnë me u përshinë e hotel, edhe me po industrinë e hotelerisë i pjesë të karjerës të ne, në Kosovë tash ka më mundësi që mundër me u zhvillu te për shumë. Okej. Atëherë, anë mbi diçka tjetër të bisedojmë rreth 4 points by Sheraton? Tash, one
Nështë ta që punoj atë, nuk mojnë pa atëmë, po seriosisht ja vlenë me e vizitu. Kështu që për gjithë njerëzis që nështë ta nuk kanë mundësin më arme 4 korek, në qëfar do dite tjetër, ne jemi të gatë shumë për me i mirë pritë, dhe nështë ta gjatë të intervjisës, po doke që unë po japi te për I'm over-promising, ose po japi premtime më dhoja se shka hotelje në gjendje me bo, për që ta rështu e gjithë mona, dhe për takime në për Kosovë, me këndë që ta komi, unë ju thëmë, hajde provoje vetë. Nëse nuk dhe që ashtu qysh unë e kom thonë, unë e jam që atyre, që atyre e kom në zyre, pare më s'na prej. Ajo, a? Ajgore. O jo, unë jam që atyre, edhe mojmë një përgjez për fjallë që pëjtëm, dhe ke pun një hamburger për i shpijtë. Ane, ane. O jo, veç, gjithë qysh i kshaftu gjithë njerëzit, që e di që 3 vjetë nuk jem të i për shumë, njeve na pret një rrugë shumë e gjatë për para, Po jemi të gatë shumë ju të regu njerëzve që mikëpritja shqiptare e ka marë një ngjyrë të re pak amerikane, kështu që hotelin tonë bashkohen të i për bukur. Qka përfitoj të ashone nga shëratonit gjithë këtë intervjiz, gjithë këtë marketing që bërë? A një falimderit për zemrës në një. Falimderit, jo, falimderit. E zdyti jo, që publikisht gjithë njerëzit letë një, kur du shajtë një dhe në spa edhe në fitness, mund është me i provu. E tha një misionin tjetër, kur do që je, nësë është keq, ose s'ka dojë që ashtu që shtë kom thonë, publikisht për mene. Falim dirit shumë, Bujan. Falim dirit të Aurora. Falim dirit që i keni edhon edhe jeshi pak vendit tonë me pjesën e hotelit bukur në zonën e Marigonës, edhe që po mundoheni të bëni frymë Amerikanë në vendin tonë. Është kënaqësia komplet e jona. Falim dirit shumë edhe për intervjistën edhe për bisedën, ke shumë mirë. Falim dirit shumë. Atër nga kjo intervjist me Bujanin që biseduam me rreth 4 points by Sheraton, ta një shkoha i përmendëm gëgja shumë hamburgerat në këtë pjesë, ta një shkoha ta ndjekim një material sa i përket traditës e hamburgerave nga familja Bojko, nga Peja, të cilët e kanë tashmë tradit përgaditjen e hamburgerve.